Gjergj Kaçinari me këngën Shkodalle Ndyshe, poezie shkruar nga Filip Shiroka, fitoi vendin e parë në festivalin e këngës qytetare shkodrane Lulebor. I dedikohet vetë Shkodrës kjo kënga, sepse është një poezie Filip Shirokës e para rreth 100 vitesh. Mbi atë poezi, Alfred Kaçinari, babai, shkruajti një këngë, që është kjo këngë, pikrisht për t'u larguar nga tekstet, le të themi, tekstet klishe, tekstet që ne dëgjojmë kudo, aq më tepër që ky festival me këtë emër mendoj që duhet ushqej dhe duhet të tërheqi, edhe duhet të imponoj në thonjza sa më shumë kulturën, motivet e muzikës shkodrane. Këtë vit konkuruan 18 këngë, të gjitha të kënduara live dhe për herë të parë nga këngëtarë nga Shkodra, Shqipëria dhe Kosova. Për drejtorin artistik Markelan Kapedani, në çdo edicion festivali ka progres. Është ngrit ajo steka e pretendimeve muzikore. Kështu që ja kemi arritë qëllimit, jam shumë i gëzuar për këtë gjë. Ne aty e kemi fokusin ta hapim këtë festival, ta bëjmë si thosh kartë vizitën e qytetit ton, artit dhe kulturës. Edhe pse me të vezdit në festival, Ea Zogaj dhe Aseld Muqa merituan çmimin e tretë dhe morën duartërokitjet e publikut me një këngë për paqe në zonat e luftës. Nuk duhet të luftojmë sepse do lëndohemi shumë. Dhe fëmijët nuk meritojnë luftë. Ishte emocion shumë i madh, si dy më të vegjli dhe festivali Lulebor që pa nësë interpretusit më të mirë. Ajo që ka në gëzoj shumë ishte edhe mikpritja publikut. Shpresojnë që mesajit kishtë shumë i qartë publiku dhe emocionit jetë për cjela shumë si që edhe ne e kena ndje. Lulebor është festivali dytë shtetëror në Shqipëri dhe konceptohet si një festë e muzikës që organizohet nga Bashkia Shkodrës në bashkëpunim me institucionet kulturore të qytetit.